Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 15:00 në RTK. Me ceremoni të larta shtetërore në sheshin Ibrahim Rugova në Prishtinë, presidenti i Kosovës Vjosa Osmani ka pritur presidentin e Shqipërisë Ilir Meta me rastin e përmbylljes së mandatit të tij. Në një konferencë të përbashkët për media, Osmani tha se objektivi i qartë i popullit të Kosovës mbetet integrimin në strukturat euroatlantike. Ndërkaq Meta tha se më padurim pret arritjen e marrëveshjes përfundimtare mes Kosovës dhe Serbisë që çon në normalizim të marrëdhënieve mes dy vendeve dhe përfshin njohjen reciproke. Ata gjithashtu deklaruan se lufta ushtrisë shqiptare e Kosovës ka qenë e drejtë. Kuvendi Shqipëris ka shprehur atë që se cili shqiptar në Kosovë, në Shqipëri, apo kudo qoftë e ka thënë deri sot, që lufta qlirimtare e Kosovës, lufta qlirimtare e UÇK-s, nuk mund të zhbëhet nga askush, sepse historin nuk do të mund të ndryshoj askush pavarësisht përpjekjeve. Kosova asnjëherë nuk ka pasur çka të fshehë, sepse Kosova e ka mbrojt vetë vetën nga një regjim genocidal i udhëhequr nga Milošević në atë kohë, mbetjet të të cilit akoma janë në Serbi për fat të keq në kontekst të mentalitetit flas. Pra e vërteta është kjo. Serbia ka qenë agresori, Kosova ka qenë viktima e një regjimi genocidal. Ushtria qlirimtare e Kosovës e ka mbrojtur popullin e Kosovës dhe ka luftuar për lirin e vendit ton. Unë duhet shpre bindjen time të plotë dhe të palikundur, që kam patur dhe në rastet e ish drejtuzve të tjerë të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, cilët kanë fituar pa fajsin dhe i kanë provuar gjithë botës drejtsin e kësaj lufte qlirimtare, dhe vetëmërëse, se edhe ish presidenti Thaçi, ish krye parlamentarët Veseli dhe Krasniqi dhe drejtues të tjerë, do të tinë të mbrojnë me shumë dinjitet këtë e luft të drejt të poplit të Kosovës dhe Kosova dhe Shqipëria duhet bëjnë gjithë shka në mbështetje të kësaj beteje dhe uroj dhe shpresoj që shumë shpet ata të rikthehen në Kosovë. Ndërkohë pas një takimi me kryeparlamentarin Glauko Njufca, presidenti i Shqipërisë u është adresuar me një fjalim deputetëve të kuvendit të Kosovës, ku ka thënë se bashkëpunimi ndërmjet dy shteteve duhet të vazhdoj edhe në të ardhmen. Që nga pavarësia e Kosovës, ndërtimi institucioneve demokratike të qëndrushme, njoja ndërkombëtare nga shumica e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, NATO-s dhe të Kombeve të Bashkuara, deri te konfirmimi i pavarësisë nga gjykata ndërkombëtare e drejtësisë dhe antarësimi në shumë organizata rajonale dhe ndërkombëtare dhe plot arritje të tjera. Sot do të ishte edhe më absurde të pretendoj për paternalizëm në marrëdhëniet tona, kur shteti i ri i Kosovës është shembull në shumë drejtime edhe për vendet e tjera të rajonit, përfshirë edhe Shqipërinë. Unë sot paraqitem para jush si njëri që i ka qëndruar gjithmonë besnik kësaj filozofie partneriteti dhe bashkëpunimi, me vepra dhe jo me fjalë, duke mbajtur gjithmonë derën e hapur ndaj çdo shtetari dhe përfaqësuesi të Kosovës, pa dallim, me dëshirën që marrëdhëniet ndërmjet dy vendeve tona të jenë vllazërore dhe strategjike në mënyrën më kuptim plot. Pas adresimit para deputetëve të kuvendit të Kosovës, presidenti Ilir Meta është pritur në takim nga kryeministri Albin Kurti. Presidenti shqiptar po qëndron në Kosovë me ftesë të presidentes Vjosa Osmani dhe kjo është vizita e tij e fundit si president i Shqipërisë, pasi të dielën i përfundon mandati.
Sot janë bërë 12 vjet që kur gjykata ndërkombëtare e drejtësisë në Hag ka shpallur vendimin këshillëdhënës, sipas të cilit deklarata e shpalljes së pavarësisë së Kosovës nuk ka shkelur të drejtën ndërkombëtare. Më 10 vota pro dhe 4 kundër antarët e kësaj gjykate kishin vendosur në favor të Kosovës duke refuzuar kështu kërkesën e Serbisë për shkeljet e së drejtës ndërkombëtare. Vendimi ishte lexuar nga presidenti i gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë në atë kohë, Hasashio Ovada. Lidur me këtë ngjarje, ka reaguar zyrtar të partive politike duke quajtur si vendim të drejtë dhe që e dha vulën shtetit të Kosovës. Deputeti vetëm shqiptar në parlamentin e Serbisë Shaip Kamberi është pritur nga kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Një gjë të tillë ka bërë të ditur vet Kamberi nëpërmjet një njoftimi në Facebook. Ai ka shprehur falënderimet e tij ndaj kryeministrit Kurti për përkrahjen e vazhdueshme. Kamberi ka shkruar se koordinimi dhe bashkërendimi i politikave është më rëndësi vitale për luginën e Preshevës. Ish kryeministri i Shqipërisë Sali Berisha është shpallur non grata nga Britania e Madhe, këtë ka konfirmuar vetaj gjatë një konference për shtyp, sipas Berishës në letrën ku njoftoi se ishte shpallur non grata nga Mbretëria e Bashkuar, rënditëshin akuza për korrupsion, por lidhje me grupe të krimit të organizuar dhe kriminal, të cilët kanë paraqitur një rrezik për sigurinë publike në Shqipëri dhe në Britani. Megjithatë, ne jemi këtu prapë në këmbë për t'i thënë këti serbomadhi. Në kuvendin e Kosovës është bërë konstituimi i Komisionit Ad Hoc për reformën zgjedhore, i cili synon të adresoj çështjet që lidhen me ligjin për zgjedhjet si dhe rekomandimet të vëzhguesve ndërkombëtare vendor lidhur me këtë proces. Puna e këtij komisioni do të nisë me fillimin e sesionit vjeshtor në kuvendin e Kosovës. Një proces i cili do të kërkon të ndryshime kushtetuese nuk do të jetë i lehtë dhe atu kemi dallime kohë gjatë mëlloja. Në anën tjetër ju e dini edhe procesin e ndryshimeve kushtetuese në çështjen e involimit e komuniteteve ju shumicën e dyfisht, kjo e bën edhe më të vështirë pra që të hymë në një proces me ndryshime kushtetuese. Prandaj si grupe parlamentare jemi pajtuar që t'i adresojmë çështjet që lidhen me ligjin për zgjedhjet nacionale, qofshin ato lokale, qofshin nacionale. Po duhet punojmë bukur gjatë në definimin e planit punës. Për saktimin e afateve, objektivave, detyrave që i ndajmë brenda këtij komisioni. Dhe mbi të gjitha, besoj që kjo ju bie barë juve si kryetari komisionit me siguru gjithë përfshirjen, jo vetëm partive politike parlamentare, po edhe partive politike jo parlamentare dhe OIQ-ve. Publiku, si komunikojmë, se është mirë ne me mërri një konsenzus shoqëror, për ndryshimet në legislacionin e Shqipërisë. Dhe sigurisht një loj dakordime të partive politike jo parlamentare. Që nga 2017-ta, vazhdojnë të përsëritin këto rekomandime dhe kërkesa e zyrës e BE-së dhe të BE-s për t'i adresuar, qoftë përmes misionit në Kosovë, qoftë përmes raportit të progresit, por mbi të gjitha adresimi këtyre rekomandimeve është i rëndësishëm për shkak të përmirësimit të procesit edhe demokracisë në Kosovë. Do më nënbi 5 polë zgjedi në Kosovë, për të gjitha ka rekomandime, ma dje në një moment edhe BE-k ishte kushtuar dhe vëzhgimin e procesit zgjedhor me adresimin e këtyre rekomandime. Hekuran Murati, ministër i Financave, Punës dhe Transfereve, gjatë intervistës në Komisionin Parlamentar për Energji, tha se subvencionimi energjisë është bazë ligjore dhe domosdoshme. Ai ka përmendur situatën e vitit të kaluar, ku në atë kohë kishim reduktim të energjisë dhe sipas tij ka qenë para kolapsit. Ndërkohë mbledhja u ndërprej pasi deputetët e vetëvendosjes lëshuan mbledhjen si shenjë revolte ndaj deputetit të PDP-s Ferhat Shala, i cili e quajti spekulante Mimoza Kusari Lilen. Kuadër të funksionëve që kemi, duhet marrim veprimet e nevojshme që të sigurohemi që në atë kohë, pra gjithë besoj u kujtohet, sidomos në muajin dhjetor, kur kishte një situatë të rënduar në nivel global, sidomos në kontinentin evropian të energjisë elektrike, pra krizë energjetike dhe çmimet kishin shkuar tepër të larta, e në anën tjetër kishim edhe rënje të një bloku të termocentralit Kosova B, ishte e nevojshme pra që të mbështetej të subvencionoj importi, ashtu që të sigurohej furnizimi i rregullt me energji elektrike, për ndryshe tarifat e miratuara së kohë, që ishin të miratuara në fillim të vitit tarifor, nuk do të mbulonin importin që ishte, dhe kishim situatën ku për shkak të rënjes së bllokut të termocentralit Kosova B,
operatori transmisionit ishte detyruar pra që të ndërmerte hapa për të aplikuar reduktime apo shkyqje dhe zvoglim pra të ngarkesës në rjetin e energjisë elektrike. Pra ishte një vendimi domosdoshëm në mënyrë që të sigurohej mbarvajtja edhe ekonomisë së vendit, por edhe mbarvajtja e jetës të përdeshme të qytetarëve që të kenë furnizim me energji elektrike. Lëvizja vetëvendosje ka përshëndetur aksionin organeve të rendit për të jetuar në lidhje me projektin e ndërtimit në lagjen Lakrisht nga ndërmarja publike banesore, duke këmbëngulur se projekti është korruptiv dhe antiligjor. Në një konferencë për media, deputeti Adnan Rustemi deklaroi se janë shkelur të gjitha procedurat ligjore që duhet të djekur për dhënjën në shfrytëzim të pronës publike. Lufta kundër korrupsionit dhe kundër keqpërdoruesve të pasurisë së pronës publike duhet të jetë pa kompromis. Për një kohë të gjatë, korrupsioni në Kosovë jo që nuk është luftuar, por në pjesën më të madhe është përkthyer me veprime të dobta e masa të leta të gjykatave të Republikës Kosovës. Prandaj ky veprim së fundi i organeve të rendit për të hetuar deri në fund dhe për të nxjerrë paradrejtësisë të gjithë ata që kanë qenë të përfshirë apo kanë mundësuar apo nuk kanë ndaluar keqpërdorimet dhe shkeljet ligjore në rastin e dhënjes në shfrytëzim të përhershëm të pronës publike të ndërmarrjes banesore për ndërtim privat në një zonë profitabile të kryeqytetit duhet të përshëndetet dhe të ndihmohet nga të gjithë. Ndërruar shikues, do të lidhemi tani drejt për drejt me komunën e Prishtinës, ku kryetari Përparim Rama dekoron me cilësinë e kryeqytetit presidentin e Shqipërisë Ilir Meta. Punëve të ndërmarrjes publike banesore kanë reaguar edhe përfaqësuesit e Partisë Socialdemokrate, ku deklaruan se gjatë bastisjes policia e Kosovës i kanë dalë kamerat e sigurisë për afro një orë dhe zyrtarëve të saj u është ndaluar çasja në dy katë të ndërtesës. Kryetari kësaj partie Dardan Molliqa i tha se kjo ngre dyshimin se policia ka shkuar në vend të ngjarjes për të montuar dëshmi e jo për të gjetur ato. Për rreth 3 orë që qëndron në ndërmarrjen banesore, njësitët policore që janë njësitët politike tash të jashtëleshme antidemokratike, të instrumentalizume nga partia në pushtet, për rrëth 55 minuta i fikin kamerat e sigurisë. Në të njëjtën kohë, në kundërshtim me dispozitat e kodit penal, i lokalizojnë përfaqësues të ndërmarrjes publike dhe në dy katërt e këtij objekti qëndrojnë pa kamerat sigurisë, pa persona përgjegjës të ndërmarrjes, që i obligon ligji dhe nenet përkatëse. A ka shku policia me enzon krimi, me konfisku prova, apo ka shku policia me vendos prova? Kosova është përkushtuar në luftën e pa kompromis ndaj krimit dhe korrupsionit me theks të veçantë në luftimin e trafikimit të narkotikëve, ka thënë ministri punëve të brendshme Xhelal Sveçla pas takimit me një delegacion amerikan të udhëhequr nga zëvendës ndihmës sekretarja e shtetit Liza Johnson. Johnson përgëzoi arritjet e deri tashme dhe vlersoi se bashkëpunimi për forcimin dhe zbatimin e ligjit do të vazhdojë. Të dy palët u dakorduan që të intensifikojnë bashkëpunimin në luftimin e krimit dhe dukurive tjera negative për të kontribuar jo vetëm në sigurinë e vendit, por edhe në stabilitetin rajonal. Ministria e Drejtësisë Albulena Agjiu ka nënshkruar rrudhëzimin e ri administrativ ku mundëson uljen e çmimeve të shërbimeve notariale në vend. Me këtë rrudhëzim do të lirohen në tërësi nga tarifa disa kategori përfshirë fëmijët pa kujdes prindëror, personat me nevoja të veçanta, personat që kërkojnë të realizojnë të drejtat në qendrën për punë sociale dhe personat që përfitojnë nga ligji për ndihmë juridike falas, ka shkruar ministria Agjiu në Facebook. Ministria e Shëndetësisë, bazuar në të dhënat e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, njofton se gjatë 24 orëve të fundit është shënuar një rast i vdekjes nga COVID-19. Sipas njoftimit janë konfirmuar edhe 1390 raste të reja pozitive, ndërkohë që 871 qytetarë janë shëruar, aktualisht në vendin tonë janë 9230 raste aktive.
Reparti i hemato-onkologjis në klinikën e pediatris të qendrës klinike universitare të Kosovës është bërë më pajisje të re për përgaditjen e kimioterapis. Në njoftim thuhet se shërbimi spitalor, klinik universitari Kosovës e ka bler pajisjen e kabinës së siguris, e cila mundëson që kjo terapi e ndjeshme të bëhet gati më lehtë dhe më shpejt dhe rrjedhimisht ofron më shumë siguri për personelin shëndetësor gjatë punës. Puna me kimioterapi në kushte jo adekuate nxit një toksicitet të lartë dhe kontaminon ambientin ku rrezikon personelin dhe pacientët që qëndrojnë për shërim në repartin e hemato-onkologjisë. Asociacioni i gazetarëve të Kosovës ka njoftuar se gazetarët ukrainas e kanë filluar kursin e gjuhës shqipe. Kursi është paraparë në programin Journalists in Residence Kosovo dhe për qëllim ka integrimin e kolegeve ukrainase në Kosovë. Gazetarët së bashku me ligjëruesen Mirishahe Haziraj për 2 orë në javë do të mësojnë fillimisht elementet bazike të shqipës për të kaluar më vonë në faza tjera. Deri tash në vendin tonë janë strehuar 8 gazetarë nga Ukraina. Turqia thot se është arritur një marrëveshje me Rusin për të lejuar Ukrainën të rifiloj eksportet e grurit në përmjet detit të zi. Marrëveshja me Rusin për rifilimin e eksportit të grurit nga Ukraina do të nënshkruhet të premte në Stambol nga Ukraina, Rusia, Turqia dhe sekretari përgjithshëm i OKB-s Antonio Guterres kanë thënë zyrtarë të Turqisë. Mungesa botërore e grurit Ukrainas që nga pushtimi i Rusis më 24 shkurt ka lënë miliona njerëz në rrezik të urisë. Pushtimi bëri që çmimet të ushqimeve të rriten, kështu që marrëveshja për zhbllokimin e porteve të Ukrainës është vendimtare. Rreth 20 milion tonë dridh kanë ngecur në Odesa. Ministria e Jashtme e Ukrainës konfirmoi se një raund tjetër bisedimi i udhëhequr nga OKB për të zhbllokuar eksportet e grurit do të zhvillohet në Turqi dhe një dokument mund të nënshkruhet. Diplomatët thonë se plani përfshin anijet ukrainase që drejtojnë anijet me grur brenda dhe jashtë për ujrat e portit të minuar, derisa Rusia pranon një armpushim ndërsa dërgesat lëvizin. Turqia në anën tjetër e mbështetur nga Kombot e Bashkuara do të inspektojë anijet për të zbutur frikën ruse për kontrabandën e armëve. Marrëveshja synon gjithashtu të lehtësoj eksportet ruse të grurit dhe plehrave përmes detit të zi. OKB-ja dhe Turqia kanë punuar për 2 muaj për të ndërmjetësuar një marrëveshje gruri mes ankthit global për krizën ushqimore. Rusia mohon bllokimin e porteve të Ukrainës, derisa ajo fajson Ukrainën për vendosjen e minave në det dhe sanksionet perëndimore për ngadalësimin e eksporteve të Rusisë. Nëse nënshkrimi shkon ashtu siç është planifikuar, kjo do të jetë marrëveshja e parë rëndësishme midis Rusisë dhe Ukrainës që nga fillimi i pushtimit. I nxehti përcëlluese se ka kapluar edhe Rumaninë. Autoritetet kanë nisur kufizimet e furnizimeve me ujë, ndërsa raportohet edhe por dëmat në kulturat bujqësore të Misrit dhe Lulediellit. Pjesa perëndimore e Rumanisë vazhdon të përballet me të nxehtin ekstrem, ku në disa pjesë temperaturat kanë bërritur në 37 gradë Celsius. E meteorologët kanë paralajmëruar se ato të shtunën mund të mbërrin në 42 gradë. Qyteti rumun i Krajovës ka aplikuar kufizime të furnizimit me ujë gjatë natës. Të prekura mbeten edhe pjesët jugore të vendit, ndërsa gjatë natës po aplikohen kufizime të furnizimit me ujë për të ruajtur rezervat. Vendi po përballet edhe me zjarre të pakontrolluara. Një zëdhënës i departamentit të zjarrfikësve ka thënë se gjatë valjes së të nxehtit, numri i zjarreve është rritur e ditëve të fundit ka pasur mesatarisht 10 intervenime brenda një dite. Edhe të mbjellat janë goditur nga ky nxeht i madh në vend. Në pjesën veri perëndimore të Rumanisë, Misri dhe Lulediellit janë ndër më të prekurat për shkak të thatësisë, ku është raportuar për shkatërrimin e qindra hektarëve me të mbjella. Sasia e të rreshurave që vendi ka nevojë brenda një viti për një prodhimtari të mirë është diku rreth 550 litra për metër katror, ndërsa këtë vit deri tani kanë rënë vetëm 265 litra për metër katror. Mungesë të rreshurave ka pasur që nga vjeshta e vitit të kaluar. Ishte kjo të ra për këtë edicion të lajmeve, ju falenderojmë për vëmendjen, miru pafshim.